Mirëdita, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Të krishterët ortodoks në vend sot i fillojnë ceremonitë festive të Krishtlindjes, lindjes së Jezu Krishtit, një nga festat më të mëdha fetare. Kortezhet e fëmijëve u mbajtën në më shumë qytete ndërsa të rriturit me lutje për fat dhe shëndet, përgatitjen për tubime tradicionale familjare. Autoritetet kishtare në Maqedoninë e Veriut vazhdojnë që festat fetare së bashku me Rusinë dhe Serbinë ti shënojnë si pas kalendarit të vjetër Julian, kisha në Ukrainë, tre vite pas shpalljes së autoqefalisë këtë vit për herë të paru bashkua me shumicën e të krishterëve në botë dhe krishtlindjet i ka festuar si pas kalendarit të ri Gregorian me 25 djetor. Mira fami në shumicën e qyteteve në Maqedoninë e Veriut, sot ju kthyen traditës që ishte ndërprerë nga pandemia dyvjeçare të marrim pjesë në manifestimet e krishtlindjeve, që sipas kalendarit të vjetër Julian në vend shënohen më 7 janar, dyja pas katolikëve dhe bashkësive të tjera të krishtera në botë. Në tempullin kryesor në Shkup, si dhe në kishat tjera, u organizuan lutje për fat dhe shëndet në prag të natës kur festohet lindja e Jezu Krishtit. Qindra banor të qytetit të Ohrit, por edhe turist, e ndoqën kortezhin tradicional të fëmijëve në qendër të qytetit. Sonte dhe gjatë ditës së nesërme, sipas ritualeve të krishtera, familjet mblidhen për të ndarë bukën në të cilën është vendosur një monedhë, e cila mendoj se do t'i sjellë fat atij që do t'a gjejë. Rreth 46% e popullsisë në Maqedoninë e Veriut deklarojnë si pjesëtar të kishës ortodokse, e cila festat fetare i shënon sipas kalendarit të vjetër, sikurse Rusia, Serbia, Bielorusia. Kisha ortodokse në Ukrainë, e cila para 4 viteve shpalli autoqefalin, këtë vit për herë të parë i u bashkua shumicës së të krishterëve në botë dhe krishtlindjet i festojmë 25 dhjetor në vend të 7 janarit. Grupi këshilltarëve të LSDM-s dhe koalicionit kërkojnë seancë të jashtëzakonshme të Këshillit të Qytetit të Shkupit për zgjidhjen e problemit me ajrin e ndotur që sipas socialdemokratëve në Shkup po merr përmasa alarmante. E vëmë rrotë po më refuzon me arsyetimin se Kovacevski dhe Arsovska në takimet sekrete përveç tenderëve duhet të zgjidhin këtë problem. Ministria Mjedisit Gjetësor dhe Planifikimit Hapsinor informojnë sot se si pas të dhënave të sistemi shtetror të monitorimit të cilësisë së ajrit të ambientit, përqëndrimet mesatare ditore të grimcave të pezulluara PM10 janë nën pragun e përcaktuar të alarmimit. Megjithatë, qyteti i Shkupit vazhdon të jetë edhe sot në listën e 10 qyteteve më të ndotura në botë. Grupi i këshilltarëve të LSDM-s kërkon seancë të jashtëzakonshme të Këshillit të Qytetit të Shkupit për zgjidhjen e problemit me ajrin e ndotur. LSDM kërkon nga inspektorët që në mënyrë të pakushtëzuar dhe intensive të kryejnë detyrën e tyre, ndërsa shtuan se në seancën e jashtëzakonshme do të propozojnë masat në vijim. Itno zgolemuvanje na brojot në autobusi në site linii vo javniot gradski prevoz. Urgjentisht të rritet numri autobuseve të gjitha linjave në transportin publik urban, vendosjen e transportit falas për të gjithë qytetarët në Shkup, ndryshim urgjent i ndarjes së mjeteve në buxhetin e qytetit të Shkupit, për rritet e mjeteve për luftë kundër ndotjes, ndihmë financiare për shkollat, për adaptimin e sistemit për ngrohje me emergjenca ekologjike, përgatitje në një plani aksional për pastrimin e të gjitha deponive në Shkup, pastrim dhe larje të gjitha rrugëve dhe sipërfaqeve publike me cisterna. Veprimet të pakushtëzuara të inspektorëve në kryerjen e detyrave. Ndërkohë nga VMRO DPMN vazhdojnë të akuzojnë qeverinë se nuk ka investuar për zgjidhjen e çështjes së ajrit të ndotur, pavarësisht se ky ka qenë një ndër premtimet e fushatës zgjedhore. 20 miliard euro janë harxuar përmes buxheteve çdo vit 7 vitet e fundit, ndërsa asnjë euro nuk është investuar thelbësisht për mjedis jetësor më të pastër apo ulje të ajrit të ndotur. As në nivel lokal ku LSDM-ja ka pasur pushtetin deri para një viti, nuk është ndërmarrë diçka më thelbësore, nuk ka implementuar as konkluzionet, të cilat i ka miratuar vetë në kuvend. Maqedonia e Veriut disa ditë me radhë renditet ndër vendet e para në botë sa i përket ajrit të ndotur, e kjo ka bërë që disa herë autoritetet komunale t'i aktivizojnë masat e qeverisë.
Gjatë kësaj dite janë shënuar temperaturë deri në 17 gradë Celsius që nuk janë të zakonshme për këtë periudhë të vitit. Meteorologët paralajmërojnë se ndryshimi drastik i motit pritet të ndodhë të javën e ardhshme, kur pritet që errërat e fuqishme të ndikojnë në pastrimin e matajrit. Festat fetare ortodokse janë duke kaluar me mod stabil të thatë dhe me temperatura mbi mesataren për këtë periudhë të vitit. Meteorologët thonë se në Përlugina edhe më tej do të ketë mod më të ftohtë me paraqitje të mjegullave. Gjatë ditës, temperaturat kanë shkuar deri në 17 gradë Celsius, duke sjell pranverën në stinën e dimrit. Motin me diell e kanë shfrytzuar qytetarët, të cilët në numër të madh kanë frekuentuar sheshin e Shkupit pavarësisht festave dhe ritualeve fetare. Sinoptikët paralajmërojnë se përfundimisht ndryshimi i kohës që do të sjellë errë, por edhe rreshtje të shiut dhe borës në përmale do të ketë të hënën dhe të martën. Mot me errë do të mbretëroj të martën, kur do të fryjë errë e përforcuar nga drejtimi verior dhe veri perëndimor, dhe i njëjti do të ndikojë në pastrimin e madh të ajrit në përluginat e Maqedonisë së Veriut, duke llogaritur edhe fushgropën e Shkupit. Sipas sinoptikanëve, kufiri i borës të martën vonë pas ditës dhe në mbrëmje do të ulet deri në 1000 metra lartësi mbi detare, kurse në përmale do të formohet shtresë dëbore. Temperaturat do të shënojnë rënje të ndjeshme. E mungesa e borës në vend pushime të skive në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut ka goditur bizneset vendase që po tërheqin gjithnjë më pak turist. Moti i ngrot nuk është një lajm as pak i mirë për pronarët e vend pushimeve të skive në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Mungesa e borës ka goditur rënd këto biznese të cilat po tërheqin gjithnjë më pak turist. Disa vizitorë që kanë ardhur nga Shqipëria në Brezovic mundën të shijonin vetëm pamjen, pasi nuk patën mundësi për të bërë ski. Është çuditshme, po tham që është e natyrës, këtë nuk kam ç'ti bëjmë as unë as ti. Po tham që është vetë veni që nuk e bëhë funksionatë, dhe që mund punojë të refriju, ka shumë njërë që mund të jupin si, për qefin e vetë, bëm foto e tjera, se kam bëgjë të rruka nga Shqipëria. Me gjitha të, meteorologu Beslim Aliu është optimist dhe thotë se temperaturat do të bijen dhe bora do të filloj të bjerë në fund të muajt. Këto fenomene përsërit në tharësit e në 6 vjetë apo në 8, ka ndonë 2016, pasaj 2009, nëse s'ka bëj, dhe më thonë, këto janë fenomene të cilat ka ndodhë dhe më përpara në Kosovë, por që më vonë në kujtoj se do të kemi rreshtje shiu, ulje të temperaturave, dhe dimi do të marrë, dhe më thonë, ato temperaturat si kur viteve tjera. Në zonën e skive të Mavrovës në Maqedoninë e Veriut Fshinje, disa hotelier në zonë po ofrojnë aktivitetet të tjera si ecja në këmbë dhe çiklizëm malor. Ky do të jetë një sezon katastrofik. Mavrova është qendra më e madhe e skive në Maqedoninë e Veriut. Moti i ngrohtë ka përfshirë gjithë Europën për shkak të ndryshimeve klimatike. Ish drejtoria e klinikës së fëmijëve Aspasia Sofianova për kundër keq përdorimeve do të kryesoj Komisionin Kombëtar për Sëmundje të Ralla. Nga Ministria Shëndetësisë thonë se pjesëmarrja në këtë organ është në baza vullnetare pa kompensime financiare. Tek redaksia e Klan Maqedoni erdhën dokumente dhe për muajin mars, prill, maj dhe qershor. Në të gjitha dokumentet metoda është e ngjashme. Për muajin mars, Sofianova ka të evidentuara vetëm 32 orë kujdestari e është paguar për 96 orë. Për muajin prill, Sofianova nuk ka të evidentuar asnjë orë të vetme në kujdestari e është paguar për 96 orë. Për muajin maj, Sofianova ka të evidentuara vetëm 16 orë në kujdestari e është paguar për 120 orë. Ish drejtoresha e klinikës për fëmijë Aspazia Sofianova do të kryesoj me Komisionin Nacional për Sëmundje të Ralla, organ që shërben si trup këshilldhënës i Ministrit të Shëndetësisë. Komisioni për Sëmundje të Ralla ka buxhet të lartë vjetor dhe vendos për blerjen e barnave për pacientë me sëmundje të ralla, por a mund që nga aspekti etik këtë komision ta kryesoj një person që ka keq përdorur detyrën zyrtare? Dërguam këtë pyetje deri tek Kabineti i Ministrit të Shëndetësisë. A ka kredibilitet një ish drejtoresh që ka përdorur pozitën zyrtare për të marrë paga shtesë që të jetë kryetare e Komisionit për Sëmundje të Ralla? A mund që edhe këtë pozitë ta kesh përdorur që ta favorizojë një pacient për qëllime materiale?
E përgjigja ishte kjo. Të gjithë antarët e komisionit për sëmundjet e ralla janë ekspert të lartë me përvojshmë vjeçare. Detyra e komisionit është të siguroj barna të nevojshëm për trajtimin e personave me sëmundjet e ralla. Antarët e saj janë 22 specialistë nga të gjitha lëmijët që tangojnë sëmundjet e ralla. Doktor Sofianova, si ekspert e shumë vjeçare në fushën e saj, e udhëheq prej disa mandatësh këtë komision. Pra është shumë i rëndësishëm kontributi i saj në sigurimin e barnave dhe përmirësimin e trajtimit të personave me sëmundjet e ralla. Ndryshe pjesëmarrja në këtë organ ekspert është në bazë vullnetare dhe nuk marrin kompenzim financiar për pjesëmarrjen e tyre në këtë komision. Ilaçet që aprovon nga ky komision janë të ralla dhe nuk mund të siguron nga ana e fondit për siguri shëndetësore. Për shkak se janë ilaçe për sëmundje të ralla, zakonisht janë edhe shumë të shtrenjta, që automatikisht krijojnë edhe mundësi për keqpërdorime. Autoritetet e shëndetësisë në vend njoftojnë se javën e fundit për 96% është rritur numri i të prekurve nga gripi. Gjatë këtij sezoni të gripit janë shënuar edhe 2 viktima. Nga 26 dhjetori 2022 deri më 1 janar 2023, për 96% është rritur numri i të prekurve nga gripi në krahasim me javën paraprake, thuhet në raportin e Institutit për Shëndetin Publik. Gjatë kësaj periudhe, janë regjistruar 327 raste të paraqitjeve grupore për të prekur nga gripi, kurse javën paraprake ka pasur 177 raste. Por në krahasim me javën e 52 të sezonit të kaluar, numri i rasteve është ulur për 38.6%. Sipas SHP-s, incidenca është në kufinin javor të aktivitetit sezonal të virusit të gripit, respektivisht, ende nuk është arritur pragu për hyrje në sezonin e gripit. Sipas moshës të prekurve nga gripi, 184 janë të grup moshës 15 deri të 64 vjeç, 96 të grup moshës 5 deri në 14 vjeç dhe 29 të grup moshës mbi 65 vjeç. Më shumë raste të gripit sipas SHP-s janë regjistruar në Gustivar 57, Manastir 51, Prilep 39, Dibër 37, Kumanov 35, Kavadar 29, Shkup 24, kurse në Krushev, Tetov, Strumice e qytete tjera numri rasteve është në 20. SHP-ja njofton se gjatë këtij sezoni të gripit janë regjistruar 2 viktima, që i takojnë grup moshës 15-64 vjeç, nga Shkupi dhe Shtipi. Pacientët kanë qenë me sëmundje shoqëruese dhe të pak vaksinuar kundër gripit sezonal. Për shkak të mjegullës dhe ndotjes enorme, SHP-ja u kishte rekomanduar qytetarëve që të mos dalin pa nevojë nga shtëpitë, kurse gra shtatzëna, të moshuarit dhe fëmijët që kanë sëmundje kronike duhet të ushmanden aktiviteteve fizike. Ofenzivës diplomatike për arritje në një marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë janë bashkuar edhe ndërmjetësi evropian Lajçak, i dërguari amerikan Escobar, si dhe ata gjermane e franceze që vizitojnë rajonin në ditët në vim. Në tekstin e paraqitur për palët krahas mos bllokimit të Kosovës në antarësimin organizatën ndërkombëtare, përfshin edhe dispozitat për të drejtat barabarta për Serbinë dhe Kosovën, paprekshmërinë e kufive, respektimin e integritetit territorial, mbrojtjen e pakicave kombëtare, si dhe një status të veçantë për kishën ortodokse serbe. Televizioni kombëtar Klan News ka hedhur dritë mbi kornizën e re të dialogut mes Beogradit dhe Prishtinës si hapi i parë drejt një marrëveshje finale brenda muajit mars. Në draft thuhet se kjo marrëveshje shihet si një hap për të parandaluar jo vetëm destabilizimin e Ballkanit Perëndimor nga ndikimi rus, por edhe si një përpjekje për të lidhur më fort rajonin me vetveten. Dispozitat përfshin të drejta të barabarta për Serbinë dhe Kosovën, paprekshmërinë e kufive, respektimin e integritetit territorial, mbrojtjen e pakicave kombëtare dhe një status të veçantë për kishën ortodokse serbe. Në dokumentin me 4 faqe përfshihet një periudhë 10 vjeçare ku parashikohet hyrja e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara pa kundërshtime nga Serbia. Në këmbim ky shtet do të marrë antarësim të përshpejtuar në Bashkimin Evropian, si dhe ndihmë të konsiderueshme financiare. Dokumenti përmban dispozita edhe për paprekshmërinë e kufive të ndërsjellët, si dhe respektimin e integritetit territorial. Ai parashikon hapjen e misioneve të përhershme të dy palëve. Projekti mban vulën në një kuarteti të përbër nga përfaqësuesi i posaçëm me Bashkimin Evropian për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinën Miroslav Lajçak, të dërguari të posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, së bashku me të dërguarin francez Emmanuel Bon dhe atë gjerman Jens Plettner. Pritet që të katër negociatorët të jenë në Beograd dhe Prishtinë në ditën e vijim për të integruar këto pika me propozimin franco-gjerman, i cili u dha palëve për shqyrtim paraprak në fillim të muajit shtator.
Beogradi dhe Prishtina ndërkaq u kanë dërguar përfaqësuese të perëndimit, kundërshtimet e tyre për këtë dokument. Teksti i rishikuar nuk është ende i pranueshëm për Serbin, ndërsa Kosova ka shfaqur një qëndrim më të lëkundur. Në Kosovë, analistët thonë se vizitat e diplomatëve të lartë të huaj gjatë janarit në Prishtinë do të thotë se dialogu Kosovë-Serbi po hyn në fazën finale. Ata bëjnë thirrje që të merret seriozisht propozimi që vjen nga bashkësia ndërkombëtare. Vizitat e paralajmëruara gjatë janarit të përfaqësuesve politik të vendeve të inkuadruara direkt në dialogun Kosovë-Serbi për analistët në Kosovë tregojnë se ky proces është në fazën finale. Profesori dhe analisti politik Rahman Paçarizi edhe tensionimin e situatës në veri e ndërlidh me fazën finale të bisedimeve. Sikur gjithçka ishte me një regji të caktuar në mënyrë që të krijon tensionet, të ulen tensionet, pastaj të vinë në negociatorët, përfaqësuesit e tyre. Analisti Gazmir Raci konsideron se Kosova duhet i marrë seriozisht propozimet që vinë nga bashkësia ndërkombëtare. Kosova duhet me marrë pjesë aktivisht në dialog, dhe çfarë do lloj propozimi që vjen nga komuniteti ndërkombëtar duhet ta analizojmë me seriozitetin më të madh. Paçarizi konsideron se Kosova dhe Serbia janë të gatshme të pranojnë planin drejt dinamikës së zgjidhjes përfundimtare. Plani franco-gjerman, sipas Racit, përbën njohjen de facto. Propozimi franco-gjerman, nëse ai që e kemi pa, përmban në vete njohjen dhe respektimin e integritetit territorial të njëra tjetrës, për mua është çështja kryesore, sepse nëse Serbia pajtohet që t'ia një Kosovës kufit aktual me cilët Kosova e ka shpallur pavarësin, atëherë në fazën në për cilën pohalojmë është okej, është korrekte. I dërguari special i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, përfaqësuesi special i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, së bashku me të dërguarin e presidentit francez dhe të kancelarit gjerman, pritet të vizitojnë Prishtinën dhe Beogradin gjatë javës së ardhshme. Glerta Dalloshi Berisha, TVKLAN Prishtinë. Gianluca Vialli, futbollist italian, është ndarë nga jeta në moshën 58 vjeçare. Sipas mediave italiane, Vialli vdiq në Londër, ai vuante nga kanceri në pankreas. Ish futbollisti kombëtares italiane Gianluca Vialli ka ndëruar jetë në moshën 58 vjeçare. Në vitin 2017 Vialli zbuloi se vuan nga kanceri pankreasit. Por edhe pse 3 ditë më vonë tha se është shëruar tërsisht, sëmundja i rikthye në vitin 2021. Në dhjetor të vitit të kaluar u tërhoq nga stafi teknik i kombëtarës e Italisë, me qëllim që të fokusohet në shërim. Gianluca ishte një profesionist i shkëlqyer dhe la një zbrastir të vështirë që do të plotësohet. Deri në fund shpresonim se do të bëjë një mrekulli. Si ngushëllim, jemi të sigurt se asnjëherë nuk do të harrohet ajo që bëri për futbollin italian dhe bluzën e kaltërt, ka njoftuar Federata Italiane e Futbollit. Vialli ka zhvilluar 59 ndeshje dhe ka shënuar 16 gola për kombëtarën italiane, me të cilën fitoi vendin e tretë në kampionatin botëror në vitin 1990. Këto janë titujt e ditës. Të krishterët ortodoks kremtojnë buzmin një ditë para festës së madhe krishtlindjeve. Në mesazhin e krishtlindjeve, kreu i kishës ortodokse maqedonase, arqipeshkvia Ohrit, bëri thirrje që të respektohen atë dheu historia, kultura, gjuha dhe trashëgimia kishtare e kombëtare. Shkupi vazhdon të mbetet në krye të top listave botërore të qyteteve me ndotje të ajrit. LSDM-ja kërkon seancë urgjente të Këshillit të Qytetit të Shkupit. VMRO DPMN refuzon me arsyetimin se Kovacevski dhe Arsovska në takimet sekrete përveç tenderëve duhet të zgjidhin këtë problem. Klan News hedh dritë mbi kornizën e re të dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës si hap i parë drejt një marrëveshjeje finale. Në draft thuhet se kjo marrëveshje shihet si një hap për të parandaluar destabilizimin e Ballkanit Perëndimor dhe ndikimin e Rusisë, por edhe një përpjekje për të lidhur më fort rajonin me vetveten. Armpushimi shpallur nga Kremlini në Ukrainë për krishtlindjen ortodokse hyri në fuqi më 6 janar, por është e paqartë nëse ndonjëra palë do t'i përmbahet pasi Kievi dhe disa qeveri perëndimore përfshirë qeverinë amerikane e quajtën armpushimin si pretekst të Rusisë për t'u rigrupuar pas ngjecjeve që ka pësuar në fush betejë gjatë javëve të fundit. Tumaron lajmet, edicioni qendror është në 18:30. Mirupafshim.